Live from Tirana. Live from Tirana. Mirë, doa tani Olta të prekim pak çiftin që duket sikur janë për çar disi. E kam fjalën për Romeo dhe Heidin. Personalisht i kam shumë për zemër të dy. Janë shumë simpatik përveç kësaj, por më duket sikur janë shumë të lezetshëm të dy së bashku. Kjo është thjesht impresioni im personal, por pyetja që kam është, duket sikur ftohja apo po them zhgënjimi i Romeos, kërshi Heidit, apo dyshimet që ai ka ngritur në kokën e vet, erdhi pikërisht nga momenti kur mendoi që Heidi, ai shikimi që Heidi i hodhi Julit, edhe sikur ishte pal në lojë me Julin, pra dhe sikur e konsideron Julin si lojtar më të fortë. Edhe sikur nuk ka mbështetjen e saj. Edhe unë aty mendoj që filloi gjithë krisja e situatës, edhe Heidi e konsideroi Julin, edhe e konsideroi një bisedë me Julin etj etj dhe ndryshoi formën e veprimit vet në ato ditë që po diskutonte me Julin gjatë gjithë kohës dhe do me thënë, kjo është aspekti racional që e shohun. Pastaj aspekti shoqëror edhe i gjanit, normal që do mbroj Romeo. Sigurisht. Sa do kam shok. Po, Romeo si po të duket brenda shtëpisë, duke qenë se i nje edhe nga jashtë, edhe si po të duken. Nuk është në potencialin e plotë, ti nuk është në potencialin e plotë as Romeo. Ta thash, i thash emrat qysh par. Sepse realisht Romeo është një person i cili është i pari që shkon me vrap drejt të qeshurës, drejt lojrave, drejt muhabeteve, shoqërisë, domethënë është shumë i përfshirë. Nëse Donaldi është më i tërhequr, Donaldi Romeo shumë i përfshirë në shoqëri edhe në. Madje sa një momenti që unë nuk po qesh më. Ai nuk po qesh, realisht ai nuk po qesh. Sikur i doli nga shpirti, e ke parasysh atë momentin? Ai realisht e bluan për brenda dhe fap e nxjerrat. Romeo është ai personi që gjithkohës flet, gjithkohës do të ketë muhabet, do të ketë diskutime me njerëz dhe të qeshi edhe në fund fare ai nuk po e bën këtë gjë aty brenda. Siç po nuk po e mendon që nuk po. Siç nuk po e bën Roza, dhe Roza është tip shumë fri, shumë rehat, shumë e qetë në sensin e nuk e ka jashtë atë agresivitetin që është aty brenda. Dhe duke i njohur këta personazhe për jashtë se si janë, sepse unë i kam njohur edhe në kushte pune, edhe në kushte shoqërie, do të thënë i kam njohur në disa rrethana. Aty brenda janë thjesht pushim dhe thjesht ju bluan mendja se çfarë të bëjnë, kurse unë i kam njohur edhe në disa kushte ekstreme, pavarësisht se edhe aty janë në kushte ekstreme. Dhe të them të drejtën, i mbyturit të mbyt dalin prapta jo fjala parë, dikush e filloi këtë lojën për mendimin tim steka. Atëherë, se ata, domethënë, një pjesë e mirë e tyre kanë hyrë njëkohësisht, pavarësisht fjala e parë që është thënë në Big Brother ka qenë mos më dil me break. E kapa tani se për kë e ke. Dhe u mbajt 2 javë diskutimi tim ose më dil me brek, ti i degeneruar dhe vazhdoi. Domethënë po brekët ishin kryefjala. Kryefjala që turp diskutosh për brek sot e kësaj dite o zot. Dhe sidomos kur ti pranon të futesh në një shtëpi me meshkuj dhe ti e di shumë mirë që do ndroheni, do visheni, do dilni në bord, do hyni në dhomë, do flini në të njëjtën dhomë. Dhe ti për do më tepër, flesh në të njëjtën dhomë. Duke qenë se je koreografi balerin gjithashtu dhe për më tepër artistët i janë mësuar që të vishen dhe të zhvishen në këto lloj kushte. Pikërisht. Nuk është një gjë e panjohur apo nuk është një gjë e panjohur. Jo, nuk është një gjë e panjohur, po është gjëja më normale se provuar, sepse ti nuk ja ke nuk e ke mendjen fare apo të zhvishet apo jo ai personi aty, ti e ke mendjen të zhvishesh vetë, vazhdosh punën që dalësh në skenë dhe nuk të bën përshtypje fare ajo pjesa që as nuk e sheh personi tjetër. As nuk e sheh, edhe po e pe me sy nuk të ka hyrë në mendje fare, domethënë je kjo është normalja te pjesa e artistëve. Kështu që më duk shumë e çuditshme që Egla të kishte këtë reagim që në fillim fare. Dalim të pyetja. Kthehemi në ditën e parë. Të dalim të pyetja, domethënë filloi ky agresiviteti sepse të gjithë filluan të flisnin me njëri tjetrin, të njihnin njëri tjetrin etj etj. Dhe mbas këtij agresiviteti të Eglës filloi pastaj Ilnisa. Domethënë filloi të dyja ishin filloi të përhapej dhe Ilnisa filloi me goxha goditje të rënda, domethënë, dhe unë nuk e kuptoj pse u çuditën këta kur ju kthye Roza gjithve, se në fund ditës këto e mbushën Rozën, e acarun, duke nisur që nga shpulla që i dha Meri Rozës në fillim fare dhe të shkul flokët e të kapur flokësh të etj etj që i tha, dhe pastaj kur ju kthye Roza
që nuk ju kthimet njëtën monedh, ju kthimet pyetja nga cmuse. Ju kthehet ndryshe, po kur ju kthy Roza ju erdhi keq dhe filloi të dishte. Domethënë pse të djeg kur ti e hape brumin, ti e bëre brumin. Pse të djeg që pica nuk ka dalë ashtu siç do ti? E, po tani të gjithë i dritojnë gishtin tek tjetri, asnjëri nuk e merr përsipër dhe ndodh, asnjëri nuk kërkon. Shumë pak banorë. Aty nuk kërkojnë falje, vetëm Roza ka kërkuar falje aty brenda dhe unë kam thënë edhe një herë tjetër. Domethënë, gjëja që mua të paktën më pëlqen dhe e tregon se sa pozitive është Roza dhe se sa e cilëtër është Roza si natyrë dhe që nuk i bën pyetje tendencioze, i bën një se ka zakon të profesionit të vet dhe e dyta sepse i hypin nervat dhe i bëhet një mbllëf edhe do të kundërvihet në një farë forme, po është e ciltër në përgjithësi dhe kjo ciltërsi e tregohet në momentin që kërkon falje kur e shef që e ka shkelur aty ku nuk duhet. Ku ka shkelur aty ku nuk duhet? Një gjë që më pëlqeu nga prajmi i djeshëm ishte banori më i ri, jetmiri, që ka hyrë edhe që po ngacmon edhe ai ujë. Siç kuptohet, por çfarë më pëlqeu mua ishte që u hap televotimi për të zgjedhur liderin këtë herë. Pra nuk e zgjidhin vetëm banorët, siç ndodhte deri tani, por ishte publiku. Çfarë më pëlqeu që u zgjodh jetmiri personalisht ishte unë pas paktën si një lloj mesazhi për të gjithë të tjerët që kanë më shumë kohë aty brenda që tani duhet të keni pa kujdes. Qeni të prekshëm. Se sigurisht të prekshëm ata duhet të ta kenë të qartë këtë në një farë mënyrë duhet ta dinë brenda, por edhe në këtë aspektin, sepse vërtet po them dyshen Francesca dhe Sara u penalizua Sara, por Francesca duhet të mendoj unë të paktën duhet të reflektojë se në një çift të dy palët kanë faj, kush më shumë e kush më pak është tjetër gjë pastaj. Dhe mua m'pëlqeu për këtë gjë dhe dua tani të shoh se si do të jenë këto ditë që a do të reflektojnë mbi këtë gjë dhe ti si e pekta apo ishte thjesht impresioni ime dhe edhe mund të reflektojnë në fakt kë kjo loja që është me çiftet tani që do i detyroj të flasim me njëri tjetrin të ta shohin dhe njëri tjetrin në të sy. Më pëlqeu shumë dhe më pëlqeu në deri në një farë pike, por në shumicën e gjërave mënyra se si i bëri çiftet jetmiri, pavarësisht se jetmiri nuk e shoh shumë. Domethënë jetmiri hyri me një tendencë. Po si të gjithë kanë bërë. Hyri me një tendencë dhe ky është këtë doja të thoja që parë që ky ka qenë gabimi i banorëve të këtij Big Brother si vjet që hyn me një tendencë dhe hyn me një mendim të qartë që ishte lënë që nga viti i kaluar. Dhe nisën stekën shumë lart. Domethënë e nisën aty ku e lan ata vjet, nuk duhet ta nisin aty, domethënë përgatitet terreni një herë, njihen personazhet që ti ke rreth e qark, se pavarësisht se jemi të gjithë njerëz të showbizit dhe njihemi shumë me njëri tjetrin, po jo të gjithë i njohim. Dhe jo me të gjithë kemi pasur të bëjmë me marrëdhënie të ngushta pune që ti njohim ashtu siç duhet. Domethënë ti nuk i njeh të gjithë që të dish se si ta luash lojën tënde apo se si ta manipulosh një situatë etj etj. Domethënë njihet një herë terreni. Aty nuk u njeh terreni fare, aty filloi me të sharra dhe kaq dhe nuk dëgjonte më njerëj, edhe një pikë që nuk dëgjonte më njerëj, dikush pyste. E kanë këtë të mirë, në të mirë që nuk dëgjojnë, shpeshherë dëgjojnë vetëm vetë. Po edhe kjo është një problem i shoqërisë tonë që në përgjithësi nuk dëgjon njerëj dhe edhe nuk pranojmë edhe opinionin ndryshe. Nuk pranojmë faj, nuk kërkojmë falje, nuk dëgjojmë njerëj. Jan tani, duke qenë se jemi në fund fare, Olta, pyetja është cilin prej tyre dëshiron të shpëtoni, por unë mund të them edhe cilin ti do doje, se pasaj është lista e gjatë. Janë krijuar çiftet, është Egla Ilnisa, është Vesa me Julin, Romeo me Bardhin, Rikja me Meritonin, është Roza me Hidin, është Julia me Eriolën, Francesca është me Sara K, dhe është Silvi me Ledionën. Cili mendon nga çiftet nuk doja dali dot? Edhe kombinimi i lezetshëm këtij. Mua më pëlqen shumë çifti Egla Ilnisa, sepse kam përshtypjen në dy personazhe që janë agresiv, do kafshojnë njëra tjetrën. Edhe nuk e di sa do të coptohen gjatë rrugës. Mirë, të shohim se çfarë ndodhi. Por mund të nxjerrin edhe anën tjetër të
të lojës që po më. Do të thënë mund të prandaj tha që më pëlqeu jetë mirë se si i bëri kombinimet, sepse mund t'i nxjerrë edhe në një formë tjetër, duke dashur të shpëtojnë veten, mund të bjen në kompromis edhe të dalin nga loja rutinë që janë duke bërë, që janë vetëm duke ofenduar edhe duke mos dëgjuar asnjë njerëj. Olta, unë duhet të të falenderoj shumë e dashur që ishe me mua edhe të uroj ditë të bukur në vijim. Ndërkohë ne shkojmë tek një bash punim, është Tiestoj, që unë kam shumë për zemër, dhe Carol G me Contigo.